Vim në rubrikën Opinion, me mua një lidhje të drejtë për drejtë Skype është zoti mentor Nazarko nga Kornica.pl. Zoti Nazarko, përshëndetje. Përshëndetje. Ndërkohë që skena politike e brendshme duket se po jep shkëndijet e para të një farë nxehjeje, siç edhe pritej me hyrjen e shtatorit, unë doja të merra fillimisht një koment tuaj të gjerë, sepse nuk kemi pasur rast flasim për vizitën e kryeministrit Rama në Greqi. Dhe jo vetëm, dhe ato tema që u diskutuan atje nga marrëveshja e detit, teza e Ramës për një palë të tretë në zgjidhjen e kësaj çështjeje, dhe sidomos pohimet e zonjës Bakojani se Turqia ka pasur një rol primar në prishjen e marrëveshjes së 2009. Si e patju gjithë atë që ndodhi? E para, qëndrimi i Ramës për një takim periodik të ekonomistit që bëhet zakonisht në shtator, në qëndrimin Athin, ishte me njëherë pas disa ditëve të pushimit diplomatik të ti në vilën marmares të prezidentit turk në Turqi, ku a i pati rastin që të takoj qoftë me kreun e shtetit turk Erdogan, qoftë edhe me prezidentin Azer Iliev. Kush, dhe një që është laik nga të çështje e kupton që zoti Rama nuk ka zgjedhur rastësisht që të ketë këtë radhë, po themi të aktivitetit të tij. Afërmend që tema e marrëdhënieve shqiptaro-greke është diskutuar në Turqi, ashtu siç edhe tema e marrëdhënieve shqiptaro-turke është diskutuar në Greqi. Unë dua që të supozoj, dua që të pandej që gjithashtu edhe që zoti Rama të ketë luajtur një rol, po themi, ndërmjetësusi, lehtësusi, edhe në kontaktet e vështirësuara midis grekëve dhe turqëve. Dhe zaten mu për këtë arsye, duhet të supozoj që ai ka zgjedhur atë cilësorin i bukur për takimin apo për darkën që pati me kryeministrin Mitsotakis. Është një rol, pra rolin ndërmjetësusit, i lehtësusit, të cilin Rama e ka luajtur sipas burimeve të mirë informuar edhe në raste të tjera, në skakjerën ndërkombëtare. Është një zë, domethënë një pandem sipas cilës ai ka luajtur këtë rol edhe në të ashtu quajtur çështje të një pastori amerikan që dënua nga gjykatat turke, duket me 6 vjet, atë që pastaj u lirua me një vendim duket gjykatës së lartë apo me falje të presidentit. Pra Rama ka bërë atë ambasadorin e qëllimeve të mira midis Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe Turqisë. Ka qenë rol primar ky si negociator apo episodik? Jo, nuk di të them këtë, por është një, domethënë ky roli shpeshherë fuqi të mëdha apo fuqi palët ndër luftuesit zgjedhin që të komunikojnë, të hapin kanale komunikimit nëpërmjet një përfaqësuesi të besueshëm midis tyre. Dhe aq më tepër që radha e zhvendosjes diplomatike të Ramës vinte nga Turqia, nga që është afërmend që Rama ka marrë inpute apo është ka diskutuar me qoftë me zotin Erdogan, qoftë me zotin Mitsotakis për takimet reciproke. Duhet të ku e mbështesën pandemën time së pari nga fakti që ai e ka bërë edhe herë tjera këtë ndërmjetësim, ku njëra palë ka qenë Turqia. Së dyti, dy çështjet që trajtohen midis Turqisë dhe Greqisë, apo midis Greqisë dhe Shqipërisë, kanë përbashkët modalitetin e zgjidhjes të konfliktit. Më duket sikur në të dy rastet, qoftë në rastin midis Greqisë dhe Shqipërisë, qoftë në rastin midis Turqisë dhe Greqisë, po shkohet tek e njëjta zgjidhje, që është zgjidhja me një palë të tretë, me një ndërmjetësues që është në fakt Rama ka qenë dual, ka qenë, po themi, nuk ka qenë i prerë, është përdorur qoftë termi gjykatë ndërkombëtare, qoftë termi një palë, thon për gjykatë ndërkombëtare saktuar në Haga apo një gjykatë tjetër, por Rama është folur edhe për një palë të tretë. Rama ka zgjedhur që të flasë për pesë shqiptarë të Greqisë, degët e PS-së në Athinë, për këtë çështje, por ndërsa shoh një ulje të edhe ky është fakti i tretë që më bën që ta kem shumë të pandem, shoh uljet intensitetit të polemikave publike midis Greqisë dhe
edhe Turqisë. Është thjesht një pandem, nuk kam informacion nga brenda, pra thash tre elemente. E para që ka luajtur edhe më përpara këtë rol, e dyta është ngjashmëria e problematikës, është delimitimi i hapësirave detare, e treta zgjidhja që duket se po preferohet nga dy palët në dy këto konteste, ndoshta kontesti shqiptaro-grek nuk është shumë larg aty turk. Dhe së katërti nga një lloj ulje e intensitetit të polemikave në publik midis Greqisë. Kjo pala e tretë, nëse nuk është gjykatë, cila mund të jetë? Unë do dëshiroja, do preferoja që të ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në qoftë se ndjekim zhvillimet rreth këtyre dy kontesteve, kontesti greko-turk apo shqiptaro-grek, Shtetet e Bashkuara të Amerikës gëzojnë më së shumë të gëzojnë simpatinë e qoftë Turqisë, qoftë Shqipërisë, dhe natyrisht për shkak të fuqisë, reputacionit këtyre të madh ndërkombëtar, unë besoj që edhe për Greqinë ata do të ishin një palë, po themi, ndërmjetëse e besueshme. Dhe ky do të ishte një lajm i mirë për Shqipërinë. Kush e mban mend të fokusohemi tek zhvillimet shqiptaro-greke, kush e mban mend zhvillimet që lidhen me vendimin e gjykatës kushtetuese, ka folur për një ndërhyrje të palës së tretë, dhe i palës së tretë sigurisht ishte Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku anëtarët e gjykatës kushtetuese patën një lloj qëndrimi për trajnim profesional, mu në mes të trajtimit gjyqësor të asaj çështje nga ana e tyre. Ky ishte zhvillimi i parë, po themi që supozoj unë, është i pandehëm që e ka bërë Ramën që të përdori një cilësor, që në fakt është cilësor romantik për takime diplomatike, duke quajtur takim të bukur. Ndërkohë që takimin me zotin Erdogan e quajti takim me një mik shumë të çmuar. Takimi që ishte në atë vilë Marmaris të vilën shtetërore turke. Momenti i dytë në takim, ai nuk ishte një vizitë zyrtare, ishte në kuadrët e një aktiviteti, po themi, periodik të kësaj media serioze që është Ekonomisti. Rama ende në 7 vjet nuk ka një vizit zyrtare në Greqi, dhe kjo është për të evidentuar. Momenti tret që duhet evidentuar është fakti që me zgjedhjen, me preferencë për këtë zgjidhje që është shkuar e një falet tret, Rama kthehet e një variant zgjidhje që Berisha thot se kishte arritur me palën greke në vitin 2011, dhe në i farë mënyrë kjo është përkeqardhje që palët dy shtetet tona kanë hargjuar energji të madhe për të shkuar tek një zgjidhje pas 7 vjetësh. Natyrisht kanë testuar ato negociata që janë zhvilluar në kohën kur ministri i jashtëm ka qenë zoti Bushati, tani është zoti Rama pak de jure. Kanë qenë negociata njohëse për të kuptuar pozicionin e palëve, por do duhet menduar që zgjidhja që do të përdoret për kontestin shqiptar, me sa duket, do të përdoret edhe për kontestin greko-turk. Dhe mu për këtë, do duhet të thënë që nuk pritet që të kemi shumë shpejt një delimitim të hapësirave tetare, po përdor këtë konvencion që është përdor zyrtarisht nga shteti shqiptar, pavarësisht se, si shton ekspertët, ndodhemi në rrethana të reja, kur Greqia ka vendosur që ta shtoqërohet në parim të 12 mileve ta shpalli si politikë zyrtare të saj, duke ngritur atë tension që është ngritur sot marrëdhëniet, jo thjesht greko-turke, po dhe marrëdhëniet e Turqisë me Bashkimin Evropian, apo në përgjithësi, duke implikuar, duke prodhuar një rreshtim të ri forcash në mes të. Pra ju mendoni që ne deri në fund do të jemi të detyruar kështu që të jemi jo në një marrëdhënie dyshe, por në një marrëdhënie treshe për ndarjen e detit tonë me Greqinë? Po, dhe mua më duket se kjo është një zgjidhje më e drejtë. Unë kam patur vërejtjet e mia për mënyrën se si ne kemi adresuar këtë negociat me palën greke, qoftë në pikpamje të burimeve njerëzore të përdorura, po themi krimi i grupit ekspertëve mund të ishte më i matur, më profesional, më po themi më i ponderuar,
i asistuar pse jo nga një ekip ndërkombëtar me ekspertizë më të mirë që ka shtetë shqiptar, po pse jo edhe miqë të tanë ndërkombëtar. Dhe për fat mirë, dhe më thënë, kjo që ndodhi tregoi që më në fund, midis dy palëve, nuk ka patur negociata të tipit shterues, dhe më thënë të tipit përfundimtar, që pastaj pristin edhe atë kolaudimin nga parlamenti apo nga qëse do kishë në i kundështi gjysore. Naturisht, u kam dhe një shqetsimin që dhe në këtu do duhet që të pranojmë, ose që do duhet temi që politika jashme e shqiptare, në i farë mënyrë, ka një loj ndryshimit të rëndësishëm, sepse kush e mban mend, çështja e detit është trajtuar si pjesë e një shporte problemesh midis Shqipërisë dhe Greqisë. Ky ndryshim, zjerrja nga shporta e çështjes së përkufizimit të hapësirave detare, destinimi i saj tek një palë tretë, do të thotë që shporta e probleme tashmë është pa të, shporta e probleme greko-shqiptare është pa problemin detar, dhe në një farë kuptimi e ka kushtëzuar përparimin në zgjidhjen e edhe të çështjeve të tjera. Domethënë, në gjykimin tim është gabuar kur më parë në këtë shport janë vendosur probleme me natyrë historike, të cilat merrnin energji, merrnin shndroheshin monedhë shkëmbimi midis palëve dhe nuk lejonin zgjidhjen më të mirë të mundshme të secilit prej këtyre problemeve. Edhe në konsiderat tjetër, në gjykimin tim, pavarësisht se ky takim u quhet i bukur, unë mendoj që Shqipëria i ka patur shanset që të zgjidh në mënyrë më optimale të mundshme kontestet e vjetra apo dhe kontestet e reja me qeverin e më pashme të Tsiprasit, pra të Sirisë, me të majtën greke, cila përgjithsisht është e njohur në rrafsh historik si një parti më e hapur ndaj Shqipërisë. Është partia ish komunistëve grekë, ish partizanëve grekë, cilët me partizanët shqiptarë të luftës së dytë botërore kanë ndarë llogoret, kanë ndarë armët. Shqipëria komuniste pastaj i ka mbështetur ata në luftën civile. Ky është një background historik i rëndësishëm për Sirizën, që në fakt është një koalicion partish, edhe partish të majta, edhe partish komuniste. Zgjidhjet që ka propozuar dikur zoti Tsipras, në fakt Kocsiasi, ministri jashtëm i tij, dukeshin më të pranueshme, ishin më elastike. Dhe ndoshta kemi humbur një moment historik që të zgjidhim disa prej problemeve, ndoshta ato janë të komplikuara. Për shembull, çështja e ligjit të luftës, për cilën Rama tha diçka që po themi shumë serioze, që kjo çështje vazhdon të ngelet siguri themeltar në marrëdhënien midis dy vendeve. Praktikisht ka thënë diçka të drejtë, ndoshta është shumë e hapiqme se si në 7 vjet ne nuk kemi mundur që këtë gur themeltar, në fakt pengues në marrëdhënien midis dy vendeve, ta heqim nga rruga e përbashkët, nga kursi përbashkët, dhe të po themi që të adresojmë pastaj zgjidhjet e tjera. Çështja e ligjit të luftës është në fakt një çështje që lidhet më së shumti me pronat shqiptare në Greqi, mirëpo zgjidhje problemit pronat shqiptare në Greqi krijon një precedent pastaj edhe për pronat maqedonase në Greqi, dhe pastaj edhe për pronat hebreje në Greqi, që do thotë është kjo që komplekson palët greke. Adoptimi një zgjidhje vetëm për shqiptarë, vetëm për këto pronat, do të provokonte reagimet ngjashme edhe nga pala maqedonase apo edhe nga pala hebreje. Kështu që mendoj që kjo e komplikon zgjidhjen e këtij konteksti të vjetër, ashtu si edhe fakti që në qarqet e djathta greke, të cilat zakonisht janë të pranishme me shumicë në shërbimin diplomatik, në shërbimin sekret, në ushtri, në polici, shikimi i Shqipërisë si vend armik, ruajtja e dispozitivit ushtarak ndaj Shqipërisë sikur të ishte një vend armik, ruajtja jo thjesht e ligjit luftës, por edhe disa ligjeve tjera që ndalojnë për shembull transaksionet e pronave në zonat kufitare me Shqipërinë, e bëjnë që ky problem të vërtet jetë gurë themeltar, po ama gurë themeltar
i cili pengon zhvillimin e marrëdhënieve tërësore me dy popujve që janë kaq të afër dhe që kanë kaq shumë interesat përbashkët me njëri tjetrin. Po, rikthehemi tani në politikën vendas, se ka pasur sot reagimet forta të presidentit Meta, të cilat kanë tërhequr sërish vëmendje në këtë përplasje të gjatë mes presidencës dhe majorancës, nëse duan të shkarkojnë presidentin, le të vinë dhe të aprovojnë, ka thënë presidenti Meta, duke kujtuar edhe njëherë mitingun e 2 marsit dhe thirrjet atyre për shpërndarjen e parlamentit. Është Meta kërkon të rinë në presidencë për në një arsye, pa tjetër, deri në fund mandatit, është e rëndësishme politikisht për të kjo gjë, apo kjo është një matje forcash mes presidentit dhe majorancës, si që ka ndodhur deri tani? Së pari, do duhet të thënë që presidenti Meta në këtë muaj të fundit është më aktiv, është më i zëshëm në kritikat e tij ndaj qeverisë. Dhe këtë kuptim nuk kemi në dalje jashtë sinusoidës qëndrime të tij ndaj qeverisë të zotit Rama apo ndaj Partisë Socialiste. Së dyti, ky qëndrim i tij fundit lidhet me një projekt ligj për presidencën, i cili në fakt do duhet është detyrim kushtetues që nga 1998 Shqipëria duhet kishte një ligj për presidentin. Është ashtu si për çdo organ kushtetues për qeverinë apo për tjerë. Nuk e kam parë tekstin e ligjit që të arrij pastaj në përfundimin se nëpërmjet ligjit kjo qeveria apo e majta në pushtet synon të kufizoj edhe më tej kompetencat e presidentit. Nëse ka një prirje të tillë, pra kufizuese të kompetencave të presidentit, unë e gjykoj reagimin e Metës për te intensitetit të polemik të ti, për te termave të zgjedhur, e quaj tërsisht lishëm, sepse kush ka një ori juridike, e di që kompetencët e presidentit janë kompetencët të përkufizuar në kushtetut. Dhe një ligj i zakonshëm, i miratuar me një shumicë të zakonshme, nuk mund të dalë. Nuk mundet të kufizoj një kompetencë të dhënë me kushtetut. Nuk e di, po themi, nuk e kam parë draftin e këtij ligji për presidentin, por imagjinoj që duhet të ketë prirje të tilla kufizuese. Natyrisht, e këtu po them një konsiderat tjetër, do duhet pranuar që ky reagim i fuqishëm i Metës, veçanërisht në këtë muaj të fundit, përveç që lidhet me afrimin e fushatës, lidhet me atë që praktikisht opozita e vendit nuk është në kanalet apo në llogoret e saj institucionale, nuk është në parlament, nuk është në bashki, ka një zë, po themi, të pafuqishëm për shkak të kësaj mospranie, dhe Meta në një kuptim edhe hapur madje në këtë deklaratë në fund ai lidhet kuptohet që opozita më ka mua, po luan rolin e një opozite institucionale. Është një situatë e pazakontë kjo, po në fund-fundit është e pazakontë dhe ajo që me cilën, situata me cilën ballafaqohet Shqipëria kur opozita është tërhequr nga parlamenti apo nga pushteti, nga pushteti vendor. Kështu që ky është e kontekstit. Në një farë mënyrë, në një situatë të tillë, kur opozita nuk po e thot qendrimin e vet brenda kanaleve zyrtare, në llogoret institucionale, Meta në një kuptim ose në një tjetër i referohet apo e bën të zëshme protagonizmin e partisë së origjinës së tij, Lëvizjes Socialiste për Integrim. Në një farë mënyrë, ky është një po themi një qëndrim i pazakont në historinë presidenciale shqiptare, me këtë kushtetut, me këto norma kushtetuese, por kur presidenti praktikisht po vepron si kur tishte një parti politike, partia presidenciale, por ama duhet të theksoj që për hir të shëndetit demokracisë shqiptare, është më mirë që të kemi një konfliktualitet të kësaj natyre, se sa të kemi një situatë në cilën të gjitha pushtetet i takojnë në thonjës dhe sovjetëve, i takojnë njërës parti, Parti Socialiste. E qartë. Ndërkohë, në këshillin politik vazhdojnë
polemikat atje, duket se tashmë palët kanë ndryuar rolet. Tashmë PD-LSI mbështet idenë e listave krejtësisht hapura nga fillimi i kësaj polemike, pra kujtoj, dhe akuzon Partinë Socialiste se ka bërë me hile se në fakt sa kohë që donte listat hapura, sepse tani po bën amendamente që e bëjnë pavlefshëm hapjen e listave, ndërkohë që të dyja palët duket se kanë problem çështjen e koalicioneve para zgjedhore, dhe kjo është pika ku nuk gjen dot asnjë farë dakordësie. Si e shikoni, mund të ketë një konsensus në një farë pike? Unë mendoj që do të ketë me ose pa angazhim ndërkombëtar. E pash draftin e propozuar nga Partia Socialiste. Për të kontekstualizuar këtë debatin e sotëm, duhet kujtojmë që në momentin kur PS-ja ka miratuar me atë parlament që është, pra me shumicë kushtetuese, ka miratuar ndryshimin e kushtetutës e cila i heq referencat për koalicionet, afërmendesh që këto ndryshime kushtetuese duhet që të referohen edhe në kodin zgjedhor. Deri më tani, deri dje, opozita kërkonte që këto amendamente të paraqiteshin prej qeverisë. Ndërkohë që pala e qeveritare, zoti Gjiknuri apo të pushtjetër, kishte thënë që ne presim propozimet tuaja. Mu në kushtet kur ka qenë kjo polemik, sot pala e qeveritare ka ofruar variantin e vet, i cili, dhe këtu hymë në këto konsideratat për variantin qeveritar, reflekton nga pak modeli kosovar, ku votuesi ka për para një list që është me partit, dhe aji duhet të shënoj partin apo koalicionin, jepet e njëta vlerë me variantin e PS-s, njëta vlerë dhe partive dhe koalicionave, dhe ndoset të ragi njëjt për to 3%, dhe kemi pastaj votën preferenciale të qytetarve, cilët do të rrethojnë me njërën prej preferenciave tyre në 120. Dhe është gjedhur paka shumë modeli kosovar. Ndose imaginoj që në përpjekje për gjedhur konsensusin mes partive, mund të kemi 5 vota preferenciale apo nuk e disa për të gjetur këtë konsensus. Çështja e grave, gjithashtu zgjidhet si pas modelit kosovar, ku thuhet që 30% destinohen si pas i mekanizmi që gjithashtu përdoret në Kosovë, një mekanizmi po ashtu ligjor. E qartë. Zoti Nazarko, ju falenderoj që ishit me ne sot. Edhe unë ju falenderoj. Faleminderit. Ne do të shkojmë në publicitet, vijon pastaj Sport News me Angie Bibon, shikim këndshëm.